Parqet kryesore të qytetit të Tiranës janë rezervuar tërësisht fëmijëve. Me koncerte, kërcime apo aktivitete të tjera argëtuese kanë mbledhur bashk parashkollorët dhe nxënësit e shkollave në këtë ditë. Si të duket atmosfera? Shumë e mirë. Çfarë të pëlqen më shumë? Kënga dhe tumba. Si ke emrin? Keni. Sa vjeç je? 5. Po çfarë është 1 qershori? Festa e fëmijëve. Si ke emrin ti? Ankel. Je në shkollë? Jo, jam në kopës parashkollor, 6 vjeç. Po këtu çfarë të pëlqeu nga atmosfera? Gjitha. Për 1 qershori urojnë gjithë fëmijëve të botës gëzuar 1 qershorin. Me dëmujt e tyra ti bëri besnikula, fletoren hapur dhe në lojë hiku. E hapa fletoren në bobo, që të ledzonja. Na jo fjallë të shkruan të mungon të na një shkronjë. Po sigurisht me plot jetë dhe plot ngjyra, është vetëm një nga sheshet e Tiranës, se janë të tilla kudo në qytetin e Tiranës. Shkollat dhe kopshtet kanë riorganizuar në komunitetet edhe në kuadrin e shkollave të funksionimin si qendër komunitare, në mënyrë që prindër dhe fëmijë të jenë së bashku në këtë ditë bukur feste. Një hapësirë të veçantë, drejtoria e qendrës spitalore universitare Nën Tereza dhe ministri i Arsimit ja dedikoi këtë ditë fëmijëve të cilët për shkak të problemeve me shëndetin nuk mund të festojnë si të vegjëlit e tjerë. Në shërbimin e pediatrisë, ku qëndrojnë fëmijë me sëmundje të rënda, pati momente argëtuese dhe ndarje dhuratash. Do të jemi krah jush që evente të tilla, aktivitete të tilla ti bëjmë pjesë rëndësishme të shkollës. Gëzuar 1 qershorin. 1 qershori është dita ndërkombëtare e fëmijëve. Kjo ditë nuk është vetëm festive, por shërben edhe si një sensibilizim për prindrit dhe shtetin, për kujdes të shtuar dhe përgjegjësi sidomos për fëmijët në nevojë. Origjina e kësaj dite është nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u quajtë si e tillë që nga viti 1925.